Mirëmbrëma të gjithëve. Sot së bashku me mjekën e ftuar do të flasim për varësin nga medikamentet. Raportet tregojnë se një numër gjithnjë më i madh i adoleshentëve dhe të rriturish po abuzojnë me ilaçet për të qetësuar, për të përballur me stresin, për të përqendruar, për të dobësuar apo për të kaluar në eufori. Ilaçet përmirësojnë shëndetin dhe shpëtojnë jetën vetëm kur ato përdoren me kriter dhe nën përshkrimin e mjekut. Në të kundërt, ka shkaktojnë një sër efekte shansore, siç mund të jetë nga delsimi i rajut të zemrës ose frymarrja që çon deri në vdekje. Një rrezik tjetër është varësia nga medikamentet. Për të folur më gjerësisht për varësinë nga medikamentet, kam të ftuar në studio doktoresh Arjana Reli, mjekë psikiatre pranë Qendrës Komunitare të Shëndetit Mendor numër 3 në Tiranë, si dhe pranë studios së saj private në Bulevardin Zogu i Parë tek Qendra Tregtare Tirana. Doktoresha Arjana, mirë se vini sërish në studion tonë. Mirë se ju gjej, faleminderit. Sot do të flasim për një temë interesante, siç është varësia nga medikamentet. Medikamentet sot përdoren gjërësisht dhe shumë meren pa recet në për farmaci. Sa problematik është sot kjo problem? Gjithmonë përdorimi medikamentoz është i rrezikshëm nëse merret me iniciativën e gjithkujt nga ne, përveçse atyre që nuk futen te klasa e medikamenteve, pra por janë integratorë. Pra është që mund të merren pa recetë. Ka dhe mjekime alternative, por jo formula medikamentoze që mund të merren pa recetë. Dhe për këtë kërkohet gjithmonë mendimi i specializuar i çdo specialisti, sepse nuk abuzohen vetëm medikamentet në fushën tonë, për cilët ne jemi të parët të akuzuar, por ka edhe grupe të tëra medikamentesh të tjera, bile jo vetëm medikamente, por edhe këto suportet që përdorin sportistët apo personat që bëjnë palestra, që jo vetëm që japin një stimulim jashtë spektrit që një fizik normal parashikon, por edhe çojnë në stimuj të impulseve të nervozitetit dhe agresivitetit, që e bëjnë këtë person deri edhe të rrezikshëm për ambientin. Pa diskutuar pastaj gjithë dëmet që i jep mbi dozimi i këtyre elementëve apo proteinave në organizëm dhe dëmet që ato krijojnë në organe, në organet e tjera. Grupi i medikamenteve që mund të krijojnë varësi përfshin edhe qetësusit, qetësusit e dhimbjes, janë disa medikamente të tjerë që përdoren edhe nga pneumologët dhe që unë për etik nuk po i përmend si emra tregtar. Por që kryesorja është dhe ajo që secili nga ne duhet bëj është që të kërkojmë ndihmën për problemin ton dhe të konsiderojmë gjithmonë një mjek që të përshkruaj medikamentet, dhe një mjek është gjithmonë mirë informuar për sa efekte pozitive dhe negative, ku futet dhe varësia, ka zgjidhja medikamentoze të për cilën ai propozon. Duke patur kontaktin me mjekun, shkohet përsëri, mund t'i tregosh shqetësimet, merë këshilla se si duhet ta vazhdosh këtë lloj mjekim. Pra monitorimi gjithë trajtimit gjatë kohës nga mjeku dhe raporti që vendoset midis mjekut dhe pacientit përcakton jo vetëm suksesin e terapisë propozuar, shkurton kohën e vuajtjes së pacientit, por dhe përfundon gjithmonë në një betejë të fituar nga të dyja palët.
me kosto minimale për shëndetin. Sepse dhe të përdorësh një medikament, sigurisht ka koston e vetë në organizëm. Një medikament të ka efektet e mira. Jo vetë, si në çdo gjë të kësaj bote, do me thënë, që ka pjesën e vetë të mirë dhe të keqe. Pra ke anën e mirë dhe të keqe. Edhe medikamenti, neve pretendojmë që të na japi suksesin në një drejtim, por nga krau tjetër, ai mund të ketë ndërhyrë në disa mekanizma që sigurisht, duke matur të mira dhe të këqijat, duhet të dominoj gjithmonë efekti pozitiv. Ilaçet e gjumit, më duket se dhe ato janë të krijojnë një farë varësie, sa personat nuk shkojnë dot të flenë pa e marrë këtë ilaç. Po, kjo është e vërtet dhe për këtë arsye ne, sidomos në profesionin ton, jemi shumë të gjykuar për sa i përket varësisë së medikamenteve. Dhe kaq të tmerruar janë njerëzit nga këto efekte anësore, sa mua më ndodh shumë shpesh që kur vjen thot po unë do t'a propozoj, do t'a pranoj propozimin tuaj për t'u mjekuar, por vetëm më gjej një ilaç që nuk krijon varësi. Dhe unë insistoj të them që nëse ndihma merret nga specialisti, asnjëherë nuk krijohet varësi. Në dozën e dur dhe në zgjatjen e mjekimit. Kohore. Sepse është e vërtet që në shportën e medikamenteve që ne përdorim si specialist të fushës shëndetit mendor, bëjnë pjesë sedativët dhe hipnotikët, pra qetësusit dhe gjumësjellësit, të cilët akuzohen për këtë lloj efekti, sepse e japin efektin e varësisë. Për shembull, kemi student të cilët gjatë kohës së studimit me të tyre përdorin disa medikamente për të rritur përqendrimin, për dhe të jo patur rezultate më të larta në mësime. Edhe për të reduktuar nivelin e ankthit që nuk i lë të përqendrohen apo të japin rezultat. Por ndërkohë, këta student ju largohet gjumi. Po, sepse duke qenë se insistohet në rritjen e nivelit të përqendrimit, atëhere, si të thuash, mbahen zgjuar dhe eksitohen qendrat me sforco. Dhe përveç se këto janë njohuri të cilat zgjasin shumë pak në kohë, sepse merren me sforco, mund ta shpërblejnë në thojza personi për momentin, por nuk qëndrojnë gjatë në bagazhin e tij. Çojnë edhe në një çrregullim të ritmeve fiziologjike të funksionimit të personit, duke e mbajtur për orë të tëra zgjuar. Për shembull, në zakonin e studentëve është që të përdorin këta pijet energjike që janë eksitant dhe që kanë tendencën të krijojnë pastaj varësi, por dhe kanë kosto të lartë shumë në organizëm për çfarë dëmash i japin. Varësi krijon edhe kafe, edhe çaj. Po, varësi kur përdoren vazhdimisht. Sepse kafja ka kafeinën, që njësoj si nikotina e duhanit, për shembull, apo përafërsisht njësoj si teina që kanë çajrat, krijojnë varësi në organizëm dhe e bëjnë personin pastaj që të jetë gjithmonë i ekspozuar ndaj dëshirës së papërmbajtur për t'i përdorur dhe për të shtuar nevojën. Po antidepresantët krijojnë varësi? Antidepresantët sepse njerëzit janë shumë të trëmbur në këtë pjesë. Po, antidepresantët nuk krijojnë varësi në organizëm. Dhe ne për këtë arsye, sepse vetë formula kimike e tyre përjashton si më thënë uljen këmb kryq në receptor dhe nevojën e këtyre receptorëve për t'i pasur. E para njëherë që njerëzit ngatrojnë shumë kur thon antidepresiv, këtu fusin lloj-lloj medikamentesh, ndërkohë që ne i kemi të grupuara shumë mirë. E dyta është që thuhet që kanë përdor antidepresiv për një farë kohë, por në fakt kanë përdorur sedativ. Dhe janë pikërisht atë që po thoja, sedativët dhe hipnotikët dhe gjumësjellësit, ata që krijojnë varësi në organizëm. Pra formula e tyre
krijon varësi në organizëm. Kjo nuk do të thotë që ne mjekët nuk i përdorim. Ne i përdorim me sukses, edhe qetësusit dhe gjumësjellësit. Por ama dim fare mirë se si ti dozojmë, se si ti përdorim ato në kohë dhe çfarë masazh duhet të marrim në personalitete të ndryshme kur i propozojmë këto medikamente. Dhe nëse ne i propozojmë, kërkojmë rikontrole shumë të shpeshta, ose në përshkrimin e këtyre medikamenteve, ne kujdesemi që të kemi paralelisht një trajtues të ankthit, të depresionit, apo të një gjendje të ngarkuar emocionale që kërkon përdorimin e këtyre medikamenteve. Prandaj dhe ju gjithmonë këshilloni që asnjëherë, sidomos për sa i përket ankthit dhe stresit, nuk duhen marrë vetë nga pacienti në farmaci. Apo dhe me një fjalë goje, me atë eksperiencën e dikujt që mua më ka bërë mirë, provoje edhe ti. Ose leximet në forume të ndryshme. Për fatin e mirë, aktualisht ne sot jetojmë në një kohë, ka disa ka muaj, shumë informacion. Për më tepër, ka disa muaj që janë marrë masa për të penalizuar çdo lloj abuzimi që mund të bënin dikur farmacistët me këto lloj medikamentesh. Përpara disa muajsh mjaftonte që të shkoje në farmaci, ta kërkoje medikamentin dhe pas një lloj kufizimi ta merrje cilindo medikament që të shkonte mendja apo që të kishin sugjeruar. Dhe kjo krijoi një problematik shumë të madhe, sepse në një farë mënyre ky person drogohej. Pra, jo vetëm që nuk e zgjidhte problemin primar që kishte, por i vendoste veç një perde, por shtonte edhe varësinë medikamentoze, duke bërë dy probleme njëkohësisht. Sepse po të marrim shembull një gjendje anksioze që dikur kërkonte që ta mjekonte me një mpirës të ankthit, vërtet është një protokoll mjekimi që starton me një mpirës të ankthit, por personi që e blinte këtë a priori pas një lloj këshille, vërtet e përmirësonte ankthin e tij për një farë kohe, por nëse ky ankth kishte shkaqe të cilat ky person i kishte vetë përcaktuar dhe është tjetër këndvështrimi që mjeku ka për një gjendje anksioze, nuk dominohej dot, personi vazhdonte të përdorte këtë mpirës të ankthit duke rritur dozën. Doza që duhet marri, për sa kohë do të marrë, dhe ajo shumë e rëndësishme është mënyra se si duhet ta ndërpresi ilaçin. Patjetër, një gjendje anksioze vërtet nëse është e thjesht, mund të trajtohet gjithmonë me këshillën e mjekut për 2 deri në 3 javë me sedativ, me qetësues që krijojnë varësi. Por nëse me përshkrimin e mjekut, i cili di mirë që ky qetësues do të merret, do të e di fare mirë këtë, por duhet të merret në një dozë që mjeku e ka studiuar shumë mirë, në një personalitet të cilin ti e ti e gjen gjatë intervistës dhe për një periudhë kohe të mirë përcaktuar nga vetë mjeku, ky medikament, dhe pse krijon varësi, nuk ndodh që ta ketë varësinë personit, sepse mjeku ka menduar për të gjitha këto hapa që të mos shkojë deri në varësi. Ndërkohë që gjendja e mirë që krijohet shumë sipërfaqësore nga vetë kurimi në thojza që personi i bën ankthit të tij apo gjendjes së tij të ngarkuar emocionale, çon në një lloj vetë kënaqësie, e cila bën që ti të mos i drejtohesh asnjëherë specialistit, të rrisësh dozën e medikamentit sistematikisht, duke çuar jo vetëm në mos zgjidhjen e problemit primar, por dhe në mbivendosje të një diagnoze të dytë që është varësia ndaj medikamentit. Kur themi që është krijuar një varësi nga medikamenti?
Një varësi është medikamentoze, kur pacienti ka përdorur për 3 muaj rresht sedativ ose hipnotik në tentativë të zgjidhjes së problemit të vet dhe ka shtuar dozën e këtij medikamenti gjatë kësaj periudhe dhe ky është efekti drogë që quajmë ne. Njësoj si droguari, një person i cili abuzon me medikamente të tilla, starton atë vetkurimin e tij me një dozë X. Mbas disa javësh, atëre për të marrë të njëjtin efekt, ai shton dozën e bën 2X. Dhe mbas një periudhe kohë, ai do prapë të arrisë dozën sepse nuk gjen qetësi me veten dhe nuk merr të njëjtin efekt. Dhe ashtu si i droguari që vdes nga mbidozimi, nga overdoza, ashtu edhe një person i tillë vazhdon të abuzojë me sasinë derisa kjo fillon edhe jep efekte të tmerrshme anësore në organizëm. Sepse këto janë qetësues. Dhe qetësimin e arrin duke frenuar disa qendra në tru dhe duke frenuar këto qendra rrezikon deri në dëmtim të kujtesës, deri në arrest kardiak, dëmtim të punës së zemrës dhe një gjendje akoma më të rëndë sepse ka disa trankuilizant që çojnë edhe në depresion. Pra thellojnë problematikat. Ndërkohë që për ne mjekët bëhet shumë e vështirë edhe tërheqja apo zvjerdhja dhe ka një protokoll të tërë trajtimi për personat që tashmë kanë krijuar këtë varësi dhe po rrezikojnë mirëqenien e tyre në mënyrë që të arrihet shumë mirë ai detoksikimi i organizmit nga këto medikamente dhe pastaj trajtimi që ai ka për problemin primar. Cilat grup mosha i përdorin më shumë këto medikamente dhe pse i përdorin? Si grup mosha ne mund ta nisim që nga adoleshentët e deri edhe te mosha e tretë. Për hir të kësaj që tentohet vetkurimi. Adoleshentët e duan sepse për këtë arsye që duan rezultate gjoja më të larta, kështu që përpiqen të trup më të bukur. Trup më të bukur, por edhe për të qenë më euforik, ka shumë të ri që e përdorin edhe në raportet seksuale për të qenë më të fuqishëm. Gjë që mund të jetë një efekt shumë minimal dhe shumë i përkohshëm përsa i përket krahasimisht me dëmet që jep. Nga krau tjetër, kjo mosha aktive e përdor për të qenë më pak larg streseve, për të qenë më në formë në punë dhe pastaj për të shkuar te mosha e tretë ku instalohen problemet kronike të pagjumësisë dhe kërkojnë në një lloj ndryshme të dhimbjeve gjithashtu dhe kërkojnë që ti minimizojnë dhe ti reduktojnë këto lloj shqetësimesh me anë të këtyre lloj medikamenteve. Doktoresha, si duhet të përdoren medikamentet në mënyrë që mos krijojnë varësi, ato të grupit që ne përmendëm që mund të krijojnë varësi? Rregulli numër 1 është që për të marrë ndihmën e specializuar duhet patjetër të kontaktoj me mjekun, sepse formimi i mjekut gjithmonë përmban në njohuritë e tij, pa tjetër për çfarë ai ka pritshmëri për këtë medikament, për efektet pozitive të tij, por di fare mirë edhe efektet negative të këtij trajtimi që po propozon. Mua më ka ndodhur për shembull që shpesh herë kanë ngatruar këtë idenë varësisë dhe bile edhe më kanë gjykuar për çfarë un kam propozuar. Për shembull, tek ne ka protokolle trajtimi, të cilat ku futet dhe protokolli kohor i trajtimit, të cilat kërkojnë minimalisht 3 muaj afat kohor përdorimi në mënyrë që ta marrësh efektin dhe që të quhet i shëruar. Dhe të parandalosh
josh recidivat apo përsëritjet e këtij lloji rregullimi që ne po trajtojmë. Vjen pacienti mbas një muaj trajtim edhe thot unë isha shumë mirë, thot. Edhe tentova ta heq. Po mua më rikthyen gjitha problematikat. Tani ti doktoresh, pse më thua që ky nuk krijon varësi? Nuk krijon varësi. Unë tashmë jam i varur ndaj këtij. Medikamenti. Nuk është kjo varësia medikamentoze. Është thjesht që ky person vërtet e ka bërë mjekimin ashtu siç duhet, por e ka bërë vetëm për një muaj. Ndërkohë që ne kërkojmë rikontrollet e herpasershme, pikërisht për të patur parasysh rezultatet që ne presim, për të vlerësuar rezultatet që kemi marrë dhe për të përcaktuar edhe një herë se sa ky person në lidhje me medikamentin ka pasur afinitet dhe ka dhënë këtë lloj impakti tek shërimi. Mjeku ai i cili duhet të thotë kur ai duhet të ndërprer medikamentin. Mjeku i vlerëson. Për këtë arsye ne paralajmërojmë edhe një strategji kohore afatgjatë në mënyrë që të sigurojmë bashkëpunimin me pacientin dhe të mos ndodhi kjo shkëputja që e çon pastaj në një gjykim komplet të gabuar në lidhje me këtë frikën e madhe që ka në lidhje me varësinë. Nuk është kjo varësia. Ky person pikërisht ka shkëputur mjekimin ndërkohë që ka akoma nevojë sistemi të marri atë që ti po i jep, domethënë, dhe ndez sinjalin e alarmit për treguar që ti më hoqe atë që më kishe dhënë dhe me të cilën unë po ndjehem mirë. Dhe prandaj edhe insistojnë në këtë sepse mbi bazën e kësaj pastaj vendoset një gjykim i gabuar mbi medikamentet, sidomos ato që përdoren në shëndet mendor, duke i quajtur si medikamente që krijojnë varësi. Mirë, po kjo bëhet shumë e rrezikshme për faktin e para që personi mezi bindet që e ka këtë problem, pastaj mezi bindet ta marrë medikamentin dhe pastaj e ndërpret dhe gjendja agravon. Gjë që na kërkon ne një kosto shumë më të madhe. Një fillim nga e para, ndoshta një dhe një ndryshim të medikamentit. Të medikamenteve nga fillimi, të gjithë strategjisë që na duhet të përdorim për të arritur atë suksesin që e kishim parashikuar ndryshe. Cilat janë efektet anësore që mund të japin medikamentet të cilat përdoren për një kohë të gjatë dhe në doza paksa të mëdha, themi? Efekti kryesor është ai që duke u marrë a priori, ti nuk e marrë efektin primar që duhet për të reduktuar dhe në fund për të zerruar të gjithë problemin që mban këtë rregullimi i shëndetit mendor. Nuk quhet fare mjekim, pra ti nuk po e mjekon. Ti thjesht ke vënd një perde, ku problemi që ndron pas kësaj perdeje, po ti nuk do ta shikosh. Pra ti vetëm e ke mpirë problematikën dhe nuk e ke vrarë këtë problematik për të qenë i suksesshëm. E dyta gjë është që krijon varësi dhe kjo gjë të kërkon që ti të rrisësh sistematikisht dozën e medikamentit, që duke rritur sasinë, rrit dhe efektet e dëmshme në organizëm, siç ato që përmendëm më përpara, sedacionin e shtuar, pra këputjen që japin këto lloj medikamentesh, nganjëherë gjumin e shtuar dhe që ti nuk e do sepse je akoma person aktiv dhe të duhet përqendrimi për gjërat. Nëse personi punon pastaj me makina metalprerse apo të rrezikshme, rrezikohet dhe vetë jeta e personit dhe pastaj deri në ekstrem ku vendosen problematika në organe vitale, siç është për shembull lëshimi i muskulaturës dhe të mos harrojmë që muskulatura është edhe zemra, edhe mushkëria, kështu që mund t'i japi një arrest kardiak apo një shok respirator që janë fatale për jetën e personit. Si du të veproj një personit cili ka kryuar një varësi nga medikamenti? Ky e ka të
pa kontestueshme ndihmën që duhet të marri tek mjeku, sepse vet nuk mund të heqi dorë nga kjo varësi medikamentoze. Aq më tepër nëse ka arritur në një dozazh të lartë të këtyre të medikamenteve që e përdor ose ka dozë të lartë, atëherë ndërprerja e menjëhershme është po aq e rrezikshme sa edhe kjo varësi e krijuar në organizëm. Mund të çojë deri në konvulsione, në çrregullime në delirium e quajmë ne, çrregullime të menduarit, që janë komplikacionet më të egra që krijon kjo zgjerdhja, tërheqja nga ky medikament. Prandaj edhe duhen takimet me mjekun, qoftë një mjek specialist të shëndetit mendor, por edhe toksikologu e bën po aq mirë këtë gjë, në mënyrë që t'i shkojë një skeme të detajuar që vetëm mjeku e di dhe teknologjia vërtet është e mirë, por nuk të vepron gjithmonë njësoj tek gjithë pacientët. Sidomos tek ky grup pacientësh që mund të ketë të instaluara edhe problematika të tjera të shëndetit që e rëndojnë akoma më tepër gjendjen. Prandaj dhe duhen ekzaminime paraprake shumë të holësishme laboratorike që tek ne bëjnë terrenin për të vendosur një skem të tërheqjes nga medikamenti që është shumë graduale dhe nga njëherë e shoqëruar edhe me medikament tjetër po të fushës tonë për të parandaluar ato komplikacione që jep tërheqja nga varësia nga sedative mund të jetë një kombinim midis toksikologut edhe një psikiatre edhe një, në shumë raste. Dhe shumë herë kemi një bashkëpunim të suksesshëm, sepse vërtet duhen parë me lupë të tilla probleme. Bile, në këto raste është më mirë ta egzagjerosh në frikën tënde si profesionist për ta zgjidhur problemin, se sa ta marrësh me mendje të lehtë dhe ta anashkalosh aq më tepër këtë varësi që ka instaluar probleme të rëndësishme. Doktoresha, të lutem disa këshilla për mënyrën si duhet i përdorin medikamentet në mënyrë që mos shkojnë drejt varësisë së tyre. Qoftë medikament që jep varësi, qoftë medikament që nuk krijon varësi, duhet lën mjeku që të vendosë për zgjidhjen e problemit që ka personi. Është mjeku ai që në formimin e vet njeh shumë mirë të mirat e medikamentit dhe të këqijat e tij, duke bërë një lloj balancimi dhe duke vlerësuar me peshoren të themi të njohurive të tij, çfarë ky medikament jep gjëra të mira dhe çfarë rrezikon në shëndetin e personit. Duke qenë se si çdo gjë e kësaj bote, secila ka të mirën dhe të këqijat e veta, le të lëm profesionistin që të gjykoj mbi problematikën dhe të japi alternativën e vet. Edhe mjeku më i keq është më i mirë se çdo vendimarrje e jona. Sepse në fund të fundit secili nga ne është i mirë në fushën e tij. Kështu që që ti drejtohesh mjekut për zgjidhjen e problemit është gjithmonë mënyra më e mirë për të shmangur edhe varësinë ndaj medikamenteve, por për të marrë edhe më të mirën për shëndetin tonë. Doktoresha Arena, të falenderoj që je gjithmonë e gatshme për të ardhur në studion ton dhe për të folur për problemet e shëndetit mendor. Është kënaqësi që ndahet. Faleminderit shumë. Dhe për ne është gjithmonë kënaqësi të jemi së bashku. Faleminderit. Për gjithë ju që jeni të interesuar, doktoresha Arena Relin e gjeni pranë studios së saj private, e cila ndodhet në Bulevardin Zogu i Parë tek Qendra Tregtare Tirana, me numër kontakti 068 20 96 238. Faleminderit që qëndruat me ne. Shpresoj shumë të kemi ndihmuar me informacionin e dhënë. Ndoqët programin Doktori në Familje, bashkë do të dëgjohemi sërish erën e ardhshme. Miru dëgjofshim.